Në shkup veror, nata s'ka gjumë, sheshi frymon, kafet me zhurmë, ura e gurit, ndriqim që s'fle, qarshia për shkërit tregime me je, suvenire, qeshje, aroma në ajër, një qytet që jeton në ritëm të ndarë. Asgjë s'është nxitim, por gjithçka lëviz. Shkupi i natës, i gjallë, i thjesht, i pastër, shkupi dhe ritmi i qytetit pulson me një energji vibrante që është njëkohësisht kaotike dhe harmonike. Një simfoni tingujsh dhe pamjesh që të bën të luash për t'u eksploruar. Këtu, ajri është i mbushur me aromën e erëzave, produkteve të freskëta, kebab të pjekur në skarë. Shitësit u thërrasin kalimtarve. Zërat e tyre ngrihen e ulen si një këngë melodike, secili duke u përpjekur për vëmendje, mes kakofonisë së të qeshurave, bisedave dhe fshfërimës së çantave të mbushura me thesare. Ritmi i tregut përshpejtohet. Blerësit negociohen për çmimet, shkëmbimet e tyre të gjalla ndërpriten nga shpërthimet të qeshurave dhe tingujt e zhurmshëm.